Degen, Klodiana Lala, pasi SPAK është drejt përfundimit e hetimeve për tenderin e rrugës Kardhiqë Delvin, ka akuza për zyrtar dhe ishtë zyrtar të RSH-s, por për më tepër informacion është Klodiana Lala tani në linjë. Klodi, për shëndetja. Përshëndetje Nesida, si kurse ju e thatë, Prokuroria Posaçme kundër korupcionit dhe krimit të organizuar është duke finalizuar hetimet sa i përket tenderit të rrugës Kardhiqë-Delvin, hetimet të qelura pas një kallëzimi të bërë nga firma Gjoka Konstruksion e Rrog Gjokës, e cila pretendoi se ishte skualifikuar padrejtisht nga ky tender. Burime zyrtare pranë Prokurorisë Posaçme bëjmë dije se deri në këto momente i është komunikuar zyrtarisht akuza e shkeljes e barazis në tendera, shtetase se Lona Gogo, e cila ka qënë kryetare Komisionit të Vlerësimit të Ofertave në këtë tender. Zonja Gogo është pareqitur dy ditë më parë në Prokurorin e Posaçme, e shoqëruar nga avokati i saj, Sokola Zizaj, ku është njohur me akuzën zyrtare dhe ndërko i janë komunikuar dhe të gjitha aktet hetimore. Si pas Prokurorisë së Posaçme, ajo ka shkelur barazinë në tendera duke skualifikuar në mënyrë të padrejtë kompaninë Gjoka nga ky tender, tender që në fakt u është dhënë kompanive të tjera dhe më pas është vijuar edhe ndërtimi i rrugës. Duhet theksuar që gjatë një komunikimi telefonik që Njën 24 ka zhvilluar me zotin Azizaj, ku në fundit ka deklaruar që brenda afatit 10 ditor do të paraqesë të gjitha argumentat e tij kundër akuzës zyrtare të ngritur nga Prokuroria e Posaçme. Ndërkohë gjithashtu është thirrur për të paraqitur në Prokurorinë e Posaçme zonja Sonila Qato, ish drejtoresha e autoritetit rrugor shqiptar, e cila të cilës pritet t'i komunikohet akuza zyrtare nga Prokuroria e Posaçme. Nga informacionet paraprake të marrë nga ky institucion, rezulton se zonja Qato është thirrur për të paraqitur ditën e djeshme, por për arsye shëndetësore ajo nuk është paraqitur në Prokurorinë e Posaçme dhe është lënë një afat tjetër dhe të gjitha gjasat janë që zonja Qato të paraqitet dhe të njihet me përfundimin e hetimeve më datë 26, aty ku të njihet me gjitha aktet hetimore. Duhet theksuar se firma Gjoka është duke ndërtuar rrugën e Arbrit dhe për njërin nga tunelet, supervizori i kësaj firmës, që rezulton të jetë një kompani në pronësi të pra administruar nga djali Rrog Gjokës Erind Gjoka, ka bërë një supervizim duke pretenduar dhe duke dorëzuar në dokumentacionin e tenderit Kardhiqë-Delvin një dokument që lidhe me rrugën e Arbrit dhe që thuhej që njëri nga tunelet kishte përfunduar punimet në masën 70%. Aso kohë Sonila Qato, drejtoresha autoritetit rrugor shqiptar, ngriti një grup pune dhe kontrolloi nga afër punimet e kryera në tunel dhe sipas saj rezultonte që akti, pra akti i supervizorit nuk përmbante të dhëna korrekte sepse sipas saj dhe sipas grupit të auditimit rezultonte që punimet në tunel nuk ishin në masën që ishin deklaruar. Për këtë arsye, autoriteti rrugor shqiptar vendosi ta përjashtojë dhe as kualifikonte nga gara kompaninë Gjoka për tenderin e rrugës Kardhiqë-Delvin, që ka solli përplasje të ashpra mes kompanisë Gjoka dhe zonjës Qato. Kjo e fundit vendosi aso kohë të largohej nga detyra e drejtoreshës së autoritetit rrugor shqiptar, ndërkohë që firma Gjoka ju drejtua Prokurorisë së Posaçme me një kallëzim ndaj zonjës Qato. Tashmë që hetimet janë drejt fundit dhe në muajin dhjetor pritet të finalizohet e gjithë procedura pasi të komunikohen akuzat edhe zyrtarëve dhe ish-zyrtarëve të tjerë, dosja pritet më pas të kalojë për gjykim gjykatës së Posaçme. Hetimet për këtë rast janë kryer nga prokurori i Posaçëm Altin Dumani, ndërkohë që janë hetuesit e byrosë kombëtare të hetimit, të cilët poftojnë të gjithë personat të cilët kanë qenë të kallëzuar por edhe janë hetuar për këtë çështje, disa dhe po u komunikojnë akuzat e të tjerëve të gjithë rezultatet e dala. Gjithashtu do të ftohet edhe kompania Gjoka për t'ju komunikuar përfundimin e hetimeve, përderisa është palë kallëzuese në këtë proces. Po, Nisida? Pra, Klodi, edhe...